Sulmi 24 shtatorit, sulmi terrorist i një grupit armatosur dhe kriminal nga Serbia në territorin e Kosovës, sigurisht që kishte qëllim primar destabilizimin me armë, por njëkohësisht dhe cënueshmërinë e institucioneve të Kosovës. Vetë pavarësisë saj, një pavarësi e arritur me shumë luftë, me gjakun e dëshmorëve, që i shtohet njëkohësisht edhe i fundit në listë, polici Afrim Bunjaku. Një fije holle i pandashme i ndan gjitha konfliktet, e ndan njëkohësisht dhe sigurinë e Europës dhe stabilitetin e saj gjeopolitik. Fuqitë e barutit që përpiqen të rindezin për të ndryshuar kufin, sidomos Ballkanin Perëndimor, e që janë hijet e së djeshmes për përculluset, një rajoni që meriton paqen dhe integrimin Bashkimin Evropian dhe jo rikthimin e fantazmave të një shkuare të turpshme dhe aspak krenare. Po ne kemi dështuar në këtë pikë. Ministri sot dështoi përsëri duke e quajtur Kosovën çështjet politikës jashtme. Ne kemi dështuar pasi kemi folur të gjithë me shumë dashuri për Kosovën. E kur vjen puna për të vepruar në interesin e saj, për herë kemi qenë zënë që ta bëjmë atë çfarë thot partia e jo atë çfarë thot interesi jon kombëtar.